Kë emision mbështetet nga cili ka qenë projektit e cili ne e ka punuar me shumë vullnet. Këtë veturat që kena bo dhe i sot kanë qenë të markave luksuze, edhe për fund që kisha dorët me cik një projekt që më ka blonë për shtypje mas shumëti, u konë pjesëmarja ime në Online Rally, aty do më thonë u konë dishka ma ekstra. Po, kam vesh shumë kjere, nuk muj me cek një shumë, por kam vesh për kjereve komplet, ta një dejnë detaje. Klientët vinë me kërkesat ndryshme, dëmonë ata si zakonisht vinë me kërkesat veta, po normal që edhe vetin për idejt. Po normal që çmimet ndryshojnë, varet prej veturës dhe varet prej dizajneve që kërkojnë klientat. Për të gjitha ato bizneset që dëshirojnë të marrin pjesë në emisionin Drive Zone, na shkruani në rrjetet tona sociale në Facebook dhe Instagram.